sot është një ditë e mirë për Shqipërinë. Këshilli ka përcaktuar qeshorin e 2019-s për fillimin e bisedimeve për antarësinë. Ti menoj, ka problem, presu, shqipë presje. Menoj ditë, dy, muaj, vitë, ka problem, një sekundë. Negociatat nuk hapen për një arsye të vetme, sepse Shqipëria nuk ka plotësuar kushtet. Shqipëria dhe shqiptarët do t'ja dalin. E kur them në fund, nuk them në fund tjetës tonë. Po në fund qeshorit. Unë pres përgjigje pozitive, unë pres po, do më thonë. Mund ketë edhe jo. Po, edhe po më the jo, s'ka problem. Nëse kjo nuk do tjetë po, nuk mendoj se do tjetë një jo. Negociatat do hapen. Unë të do. T'kom një nga mraba. Gjermania, Franca, Holanda po e po, po dhe të gjitha vëndet e tjera na detyrohen. Kam ra 5 kile për ty. Të na japin mundësin thjesht që të vazhdojmë thellimin ton. I kam thonë për ty edhe mamit, edhe babit, edhe prindërve të mi i kam thonë. Mund ketë edhe jo. Po edhe po më the jo, s'ka problem se ti kokra k***.